shikues të nderuar, selam aleikum dhe mirë se takohemi edhe një herë më radhë në kuadrin të emisionit të Rruga e Ndriçuar. Jeni duke ndjekur emisionin direkt në RTI dhe në Facebook në faqen zyrtare të Hoxhë Dr. Shefqet Krasniqi. Si rëndom, edhe ju mund të bëni pjesë e këtij emisioni duke telefonuar në numrin që shifni në ekran. Si çdo të njëjtë tjetër, edhe kësaj herë me neve është Hoxhë Nderuar Dr. Shefqet Krasniqi. Assalamu alaikum dhe mirë se vini. Por derisa të pranojmë telefonatët nga shikuesit tonë, do të lexojmë pyetjet që kemi pranuar nga shikuesit tonë përmes SMS. Lexojmë pyetjen e parë, thotë: "A e shoqëron njeriu çdo herë me laçet që shënojnë veprat?" Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. E falenderojmë Allahun e madhruar te bareke ve teala dhe i qojmë selam pejgamberit të bekuar sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij, familjes së tij, të gjitha atyre të cilët e kanë ndjekur dhe kanë pasur rroga të burrë të madhe derisa tek sa ditë ata që vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj çdo njeri i ka nga dy meleq engjë të cilët e shoqëroj njëriju. Që nga koha e pjekuris, kur të hyjnë në moshën madhore, dere sa të vdes. Nuk i ndahen për asë një minut. Kanë folur ulemat, kur të hynë njeriu, Allah ju ndërof në banja për nevojat e ti fiziologike, a thove hynë me laqet me te. Për faktën se me laqet nuk hynë për vendet të ndyta, apo e presin të dera dhe e vëzhgojnë pej slatit, pej distance, dheri saj të dalë për banë. Për ndryshe, ata dy melek, apo dy melaqe, nuk e ndahen njeriu. Këte në ka cek i madhi Allah, në Koran, në më shumë se sa në një ajet. Ndërtu, ajet në Koranor, anë jemini, o anë shimeli, ka ajet. Në të gjatë, dhe në të majtë dy melaqe të cilat qëndrojnë e për cilën njeriu. Dhe ka thonë Allahu, kiramen katibine, ja lemune, ma të falu. Kiramen katibin, ato të cilat i shënojnë veprat e robit dhe e din se çfarë po veprojnë. Edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë shumë të qarta, janë të shumët, që të regojë se robi e ka një melacion të djathtë, e cila i shenën, se vapët, punë të mira, fjallë të mira, vepra të mira, dhe në të majtë, melacja cila i shenën, punë të liga, fjallë të liga, vepra të liga. Këto të dy palët, vepra që shënohen në anën e djathtë dhe veprat në anën e mbajtë, që të dyja të mblidhen, të vohen, palohen dhe ngritin lart në qiell. Tash është meselë tjetër, a ka mundësi me ufshi ato, a nuk ka mundësi me ufshi, ato i sevapet shkoj, për të gjënahe të fjalla, sepse për gjënahe ka citate të cilat të regojnë se Allahu të bare kjo, ta nuk janë ngritë robit me një herë gjënahin, mas pa pëndohet aj. Nëse pëndohet, fshihet. Nëse nuk pëndohet, vazhda ngritët lartë në qilë. Veprat e robit. Kështu që robi i ka dy melaqe që e përcjena të deri në vdekje. Nuk i ndahë. Ndaj, aj kur nuk është vetë. Pranojmë telefonatën e parë për sonte.
Selamu aleykum. Dhe gjia kemi telefonat. Alo? Alo telefonata? Ju lutëm? Që duhet ka i kur telefonusi, lezojmë një pyetje nga një shikues. Thotë, kush është Dexhalli? Kush është Dexhalli? Dexhalli është një krijes. Fakt është njëri. I krijuar, i lindur. I fshehur. Diku kur di Zoti vet. Vend ndodhen e tina. E cili do të shfaqet në publik, në skenë, shoqëri, mes njerëzimit, në fund të dynjas. Gati në fund të dynjas krejt. Me fjalë tjera, Allahu Dexhalin e ka bërë prej shenjave të mëdha të kiametit. Dexhalli nuk është i përmendur në Kur'an, por është i përmendur në shumë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumë hadithe. Pejgamberi alaihi salatu wasallam aq në detaje ka përshkruar Dexhallin, sa që ata që lexojnë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam aq mirë kuptojnë Dexhallin sa që po të vetë tani unë kisha njoftë. Nëpërmjet haditheve që e përshkrua pejgamberi alaihi salatu wasallam. Aq shumë hadithe ka. Dexhalli është një fitnë e madhe. Është sprovë fitneja më e madhe që ka ndodhur ndonjëherë gjatë historisë së njerëzimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka tërhjekur ummetit të tij pra neve, vërejtjen prej këtij njeriu që është sharr, krejt sharr. E kur është sharr krejt që është fitne, sprovë e madhe. A dhe ka thonë se nuk ka pejgamber, i cili nuk i a ka tërhekur vrejtjen popullit të ti. Edhon o a tërheke vrejtjen juve. Gjithashtu ka thonë, nëse shfaqet Dexhalli sa të jem on, ju mjaftaj. Tërsa nëse shfaqet më së vdesën, Zotin i moftë. Për atë, në ka tërgua dhe masat preventive që ndohet marë. A i bekuar është lutur edhe namaz, në ullin e fundit, që Zoti me naruajt për fitnës tina, ashtu që prej lutjeve të ti ka qenë, Allahume inni audhu bëke min fitnëti el Mesihi e Dexhall, wa min fitnëti el Mesihi e Dexhall, o Zot, ruam prej fitnës së Mesihit Dexhallit. Dhe ka thonë se, aji cili kënan lezën ajetet e para të surës e kef, e thot ajetet e fundit surës kef, do t'jenë mbëroj për te nga fitnja e Dexhallit. Andaj hadithet jenë të shumë ta, në këtu kam përmledhër shumë për tyre në librin tim, Kiamet është afër. Dhe kam folë bukur gjatë, për Dexhallin, mënyrën e shfaqjes atje, mënyrën e shkatërimit të tij, sa të mbyt Isa alayhi salam. Isa mbyt Dexhallin. Në fakt, ai kur e shef Isën, shkrihet. Por Isa thot, nuk kam të lëshu pa të ra një herë bile. Edhe i bie Isa një herë me shpat, edhe shkrihet ai shëndes. Hum dhe shlirohet ummeti prej shirrit të tij. Por nuk shkon gjatë.
tamam shlirohet ümmeti prej sherrit tina, që janë në krye të odheqor nga Isa alayhi salam, kur ndëgjojnë se ka dalë Jexhuxhi me Gjuxhi. Jexhuxhi me Gjuxhi pastaj aq të rrezikshëm janë, aq fesat në tokë bëjnë, aq dëm e shkatërime bëjnë tokë, aq janë të rrezikshëm, të papërballueshëm s'ka kush që dënë para, sa që e harrojnë atë që ka ndodhë më herë. Andaj bala pa qohë me një fitë në një rëzikë shumë. Subhanallah, dënjaja ndryshon me të shpejtën në fund të fare para kiametit. Shumë ndryshon dënjaja, bëhë ndryshime të shpejta. Inshallah ne nuk i presim atë kohë. Po. Një kemi telefonat. Selamu alaikum. Apo dëgjohemi telefonata? Alo? Telefonata? Së duhet ka ikur. Dheri sa prajmë do një telefonat tjetër, le dëgjohemi pyetjet nga shikuesit tonë. Thot një telefon, një shikuese, thot jam me mbulesë, nuk shkoj në ahenjë ku ka muzike për zilit e gjinive. Mirë po thot, përshka këtë saj familja burrit me thonë, do më thonë se duhet vish, do më thonë në këto organizime dhe ahenjë. Duhet që fa? Duhet vish. Në një forme detyrojnë që të shkoj, thot që farë me këshillani. Kjo është një kohë e fitneve. Edhe në këtë kohë është kohë e fitneve. Është kohë ku pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thamë, gjel islamu gariben, vëse jaudu gariba, fëtuba lillu gariba. Islami ka ardhur garib, ka ardhi huji, panjohur. I huj, dhe do të kthehet prap, do të bëhet si i huj, i abangji, i panjohur. Po tuba lëllëgore ba, e të lëmë të ata që janë i abangji, i panjohur në atë zëma, në atë ku. Dhe ka thona i bekuar, jë një zëma një ku, el kabido, el masuk ala dinihi, kel kabido, ala gjemre. A i cilë mban dinin mirë, është sikur se me këmbajt ndurë gacën t'i kush. Pra është shumë vështirë. Dhe isha të thëmë e këte se, në vend se njerëzit të tërprohen, të kënë marë tërp, kur përzihen dy gjenit bashkë, në për ahenjë o fjallë, sa ta përzihen aftëbësën, përzihen në tregë, përzihen në rrugë. Po, ndryshë është në hingë. Në hingë është ndryshë, dasma ndryshë. Në vend se të kënë tërpë, në gratë, pre burrave të hujë, e të kënë tërpë burrat pe grave të huja, e mës të pranojnë me shku, me thonë, ja, marrë është e po. Marrë është e po. Borra që në borra. Gra që në gra. Gra të ka natyren e vetë. Natyren e tyre, traditat e tyne i kanë. Mentalitetin e tyne i kanë. Mahabetin e tyne. Që është kanë veç atyne. Burët e kanë mahabitën e vetë, i kanë tjera sene. Këta në vend se të tërprohen, këtë zaman, këta shkojnë i akuzojnë ata që tërprohen. A thë nuk mune e marë, se marë, sigur se kje matë.
Andaj këtu unë gjë vendin aty ku thash të kë hadith të pejgamberit, të dy hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka ardhur Islami garib i panjohur. Ja panji. Atë popull. Dhe ashtu do të kthehet. Po të bëjë në Korabë. Klëm të ata që janë të panjohur. Andaj lë motra që ma dinë. Dhe të motra të vlëzër që ma dinë. Që që motër? Ti e duke veprohet drejt, konform mësimeve fetare. Familja e burit letë folje, nalë. Po mësë nalë që duhet me i duru për hatër burit, për hatër që kje vjerri, nalë. Sepse ta në klasin së të ka të ruar. Të flasin, kur ka nëja henk, 2-3 dit para, 2-3 dit mëra, papse sere, 2-3 dit para, i dit më ardhë, edhe lojnë atë punë. Ska në kumë më ardhë gjinje me punë. Andan, të heshtë. Thu ju dini pëse zvejone, më vje keqë pësë mëjë. Edhe kaqë. Nuk keni vëjë marrë nga zemrës, pa asë me uprish me njerës, as më cilë vrasht me njerës. Me njerës një dhe cilë me botë mirë. Në veçantime të afermit. E me të mirë u amun. Jo me të keqë. Allah i të forcoft. Në zonë në pyqë që kemi se duke telefonat. Selamu alaikum. Alo telefonata. A dhe gjohemi? Regjia, ju lutim. A dhe gjohemi? Nësë që duket ka ikur telefonuese, lexojmë pyetjet radhës. Ose ka probleme teknike? Nuk e di, nëse ka ndonjë problem teknik. Një pyetje thot, pse nuk lejohet të varrosit njeriu pas namazit të akshamit? Njeriu lejohet, e vdekuri lejohet të varroset pas akshamit. Askush nuk ka thonë se nuk lejohet që e vdekuri të varroset pas akshamit. Jo, së është e vërtetaj. Por nuk lejohet të varroset të përëndu djelë dhe akshamit. Bra. Nuk lejohet duke përëndu. Në tri kohë, ka arë në hadith të vërtet, në tri kohë, pejgamberi ka ndaluar sallallahu aleyhi wasallam me falë namaz edhe me varros të vdekurit. Duke lindur djelë. Kërë djelë në zenit, dhe kur është duke përënduar. Në këtu tri kohë, ne nuk bën asë të falim namaz, asë të varrosim të vdekurit. Pra bën pasi qindis, bën edhe afra akshamit, pas bën të përëndu djetë. Shambull, gjësore para akshamit, bën. Po do të sa ma shpet me milu, mësë përnanzan, mësë përnanzan, koha këshamit të varros. E më mirë është me pridi të falit të këshamit. E mësë këshamit me varros, kemi kohë dhe në sabah. Tekni nuk është tradit. Për ndryshe, shumicën e vendeve islame, ndoshta të gjitha, nuk e di, po, ka kam të gjuhu, ka kam pa, ka kam vizitu. I varrosi njerëz dhe natë. Për shambull Mekën dhe Medinë. Ku mos e shumë të vdesin njerëzit, po thuaj se, dhe i varrosi një vend, sepse ka gjithë mësafer të hujtë, gjithë mund ka mësafer. Dhe i varrosin edhe natë.
A fa namazën e akşamit, me drita, me fenera, me lama, shkoj në shtimaj. Ta shka drita, po është ndërqu, po para se me ndërqu e ambientin, e varezave, me fenera, me lama, i kam rrosë të vdekur. Masë akşamit, masë e cije. Osmani, radiallahu anhu, Osmani, pe i katër kalifeve të drejtë, Khalifa ar-Rashidin, i treti me radhë, është varros natën, para sabahët. Sahabët e më dhe kanë varros. Alio, djemët e tije, sahabët më dhe ka pasat e, e kanë varrosër natën. Dhe nuk kemi ndëgjuar që dikush ka thanë, kanë bo keq sahabët kanë gabuar që kanë varros Osmanin natën. Së prishpun, natën ditën. Me rëndësia të triko e pas kujdes. Duke lindur djeli, kur është në zenit. Me prit pak dhe sa të kalen, dhe kur është duke përëndu djeli, me prit pak dhe sa të përënda. Tjera ko, varrëse, të vdekurin, ko të duhash. Një shikua së pyetot, a ka të drejt që bëbaj im të më kërkoj pagën time? Pagën? Po. Ti, djali dhe baba jenë pasuri e babë. Paga dhe djali e pasuri e babës. Djali dhe paga që e ka një pasuri e babës. Kështë e ka pitë pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam një sahabi një shakë. Dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam e ka thanë, Ente wa maluke li e bike. Ente wa maluke. Te dhe pasinja ju te li e bike njët babës krejtë. Pra ta baba ka të dhejtë mështi dorën në gjep djalit me marë që ka të dënë, sa të dënë. Djalit nuk ka drejtë gjep babës. Baba ka drejtë gjep të djalit. Pa. E pastaj, nëse baba bën masrafe, nëse baba kesh përdore, nëse ty nuk t'jep, nuk t'e lëna si cënë t'i hje kesh për veti, nëse ti mërë krejt ty dhe t'i ki grunë e thmi në hje kënë gruja thmija, të rjenë sanë tjera ato. Por në kushtë normale, nëse je me baba në shtëpi, baba ka të drejt në t'ali pagën krejt, dhe rrenë mja dhonë ti pagën babës të. Sepse në atë shpi, që shkanë thonë të partë tonë dhe vazhdojnë tjetë kjo në fëqi, pra të kosh ku ka renë. Në atë shtëpi ku jenë 2-3 kuleta, 2-3 zëtë shpi, sa të bereqet nuk ka, zë shpëllak nuk ka të. Të dhe në qenë një. Në gjdo kompani, gjdo kooperativ, gjdo institucion, sarë katar janë. Po një. Një arkë është edhe në shtetë. Shteti ka kalabak ministri, ka me mira punëtor, administrator, mund tjetë me 10 mira shtetit e më dha. Por e kanë një arkë. Një. Apo? Një e kanë. Për zbohat në ryshe kje punë. Zbohat në ryshe. Apo mund tjetë i kompani me 10.000 punëtorë. Me 5.000 punëtorë. Është një njeri për gjecë, për pangat e tje, për në tërë. A i manë, kështë të në qenë. Këtu ka breqet, kjo është marë e mirë. Po. Pranojmë një telefonat. Salamu alaikum. Aleikum selam. Përshëndetje për juve në studia dhe përshëndetje për hoxën e ndërëm. Përshëndetje dhe prene. Jemi të ju për cilë, të ju ndëgju, të ju shiku po pak me pengisa, edhe pse hastret ju prisëm, po ko paskoj, po ka pengisa, nuk e di pse. Kërkon djes. I kam dy pyetje për hoxhën. Hoxh, e kam nënën 87 vjeçare. Edhe, po du me ditë, a hynë gjuna ajo se ka njëherë po folë kështu, qka, ka njëherë po folë palidhje, po du me thonë, është ta isha ona se kam gjuna dhe, nëse nëmë për shembo, nëse, adin kejtë pa venë,
Po veç po du me dit hoq, a hynë gjëna ajo, se pak memoria ka fillu me lëshu, e da është ta me dit, apo vënë gjëna, edhe e dyta, lutna shpesht ta më zot i shala se presëm kja metin, a është kjo lukje duhur hoqa, vënë më luta jo. Amin, ja, rabia, sëtë. Selam aleikum hoq, edhe je shumë i respektu në familjen tonë. Allah e trujtë, zotë. Edhe i shala të kemi me jetë gatë. Në rrasë më gjinë të ditën e kiametit, s'pako është presaj të Zotë, diko është në falë. Në rrasë të Zotë nuk diret me dorë thatë, nuk shkohet me dorë thatë Allah. E pun të personale që i bëjnë, që i bëjnë me të rëndëm ta, dhe shumë i cajonë, ndërtu e dhonjën të pak të ato. Vështirë është me to me kaluë lehtë natën e varë. Vështirë është me to me kalu e lehtë ditën e kiametit. Vështirë është me to me kalu e lehtë orën e seratën. Vështirë është. Andaj dohet punoj. E Allah ka thonë, men amila salihan fele nefsi. O men esae faleja. Kush bënë mirë, që bënë të tjerve, që ashojnë harin të tjerë, për vete ka. Ama dhe kush bën keq, pra për vete ka. La ilaha illallah. Allah i rujt, faleminderit. E pse ka ka pak pengesa, unë nuk e di, por për di që diçka nuk është bashkë në rregull, kjo po më pengon atë, është po më shqetëson. Se nuk do të duhet këtë problem. Nuk do të duhet këtë problem. Por kanë herë vi këtë probleme ndodhe. Shpresojmë që të te kalohen. Puna nanës tanë, Allah të arrujtë atë nanë, ima të shërë që kemi. Se avlen zote, gato a merë. Se avlen gato a merë nanë. Qëka të dëllë thotë nanë? Heqë për sëllëm. Veç keshtë. E veç keshtë një kapë në përqafë, posë me nanë, fi ti e me mirë. Ti edhe kërë në nëmë një mirë, edhe kërë në rridë një mirë, ti e gjithë e mirë. Rafshë për nanë. Për lefdru, në thonë, në ta që të kena ty, nëse nërvazën, nëse ja prishni. Plaku, apo plaka, e cik e vetë të the, e ka kablu ka pak harresa. Kër të kablen harresa, ka pak e, nuk i shifët për të madhe, plakët, nuk i shifët. Po, nuk i shifët për të madhe, pas taj. Edhe po tjetë e këthjelt, apo i këthjelt. Nëse nëmë dhe malkan pa të drejt, nuk në nëzën njëve. Nuk në nëzën, pa të drejt. Jo, isha, mas në nëzën. Andaj më së brëngësën për këtë punë shumë, së brëngësën. E pyqe dy që ka thë. Të që lutëm, shpesh që... Po, më së penzan atë, më së penzan kë jam jetin, po. Po, motër, po, vallaj, po. Isha, Allah, nuk nëzëm kë jam jetin. Dhe nuk nëzënë me emër të Allah, sepse ata që ka nëzojnë në gjallë kiametin, janë njerëzit më të këqinë në dënja. Ata të cilët e përjetojnë kiametin, janë njerëzit më me shërë, më të dëmshëm, më të këqinë. Kiameti nuk bëhet për deri sa ka njerëz që në tokë të Zotit, ku dhe qoftë dhe një, thot la ilaha illallah. Kiameti nuk bëhet për deri sa të ketë njerëz që i binë Zotit në seqte. E një bimë Allah në seqte.
dhe miliona e qindra miliona njerëz në për botë i vinë Allahut në sejdë. E nuk bëhet kiameti mbi kokat e besimtarëve korporativ. Kjo është me hadith. Elhamdulillah, kjo është myshde për neve. Po prapë se prapë ne tutemi dhe lutemi. Një ka të lutet motra që mësë me nëzanë kiameti. Po në anën tjetër, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thanë kur dës njëri për të bë kiameti. Ndryshe, thuaj, nëse dë ulemat kiametin kanë dhënë në dy grupe, dy kategori. Kiameti vogël, kiameti madh. Kiameti vogël është vdekja. Që do ta përjetoj? Se cili. Kiameti madh është ai madhi që është shkatërrim për krejt këtë gjithësi. Atë madhën se presim me emër Zot, të të voglin pa, se duhet me dek. Po. Pranojmë një telefonat para pushimit të shkurtër. Selamu alaikum. Selamu alaikum. Alim selamu, mëndoni. E përshëndet studion e studion. Falim derit. E i kam dy pytje për vëgjën. Po, mëndoni. Pytja por është o që im ka vdikë që 5 vjetë dhe vuri po i hopët. Dyhe që jam mbushun, po apet i hopët. Dhe para Ramazani e kish pos një lkur të gjarë prit të ato. Kisha do të një pytë. Ka flajt vuri, flajt. Ull, lkur e gjarë prit i shkon ato në ngru të varit. Amo. Vuri po flajt, po. Po flajt vuri. Po flajt vuri dhe po hopët grupë. Tamam, po? E, dështa me pyta, është gjunaha, po është natyrshme. Tamam, tjetër pyta? Pyta dy, ju lutëm? Pyta dytë, unë e folëm, 4 vakte i foli, drejten të kam, 4-ën, 5-ën, sabohi nuk e dim, vjera është të këgjaz dhe më qu. Dhe me licë, këke? Dhe me licë. Po, dhe me licë, gjumë në ramë, po mëtër, po. Po lodhëm ditë. Ja. Më lodhëtan lodhëm ma. Ne, se hajtë dhe vazhda. Por në një lutëm. E di s'po si gjëri me, e di, kërdej po. Edhe falë nuk qesë kur, po është një grua dojes, ka vdekë që 4 vjetë, dhe e kom po një ondër, e di që nuk komentuë në ondërat, po e kom po ondër, unë që t'ke falë, e vdekë, po është. Nuk ka bo marak, nuk e di pse. Mirë, mi gjajët, a ka falë namazë, ta bërë një pyqje. Po? Ka falë namaz? Po, ka falë 5 vakte namaz, në gjami u shku qdo gjumon. Njëri mirë, për sa e din sytë njerëzve, u poshtë të mundë. Tamam, Allah që përbliht, mirë, Allah i ndërruht. Po që me leje, dhe të shkon pauzë, shku të? Po, ban, po, të ndërruar shikus. Edhe... Po, urna. Po, një lutëm. Urna. Kumë me dëgju pyetjen, përgjigjen të nuk kemi televizion? Në Facebook të faqja e Hoxhës dhe në rriti. A ki internet? Të shesh që të krasniqë, ja? Po, pikrisht, pikrisht. Oke, falënderit shumë, ju përshëndet. Që të ashtu, se më. Allah ju shpërblet. Amen. Të ndrua shikua, shkuemi në pauzë të shkurtë dhe rikthehemi për sëri në studio. Të ndrua të shikua, se më rikthehemi për sëri në studio. Ne vazhdojmë të lexojmë, faktikisht do të përgjigjemi pyetjes së telefonuesit së fundit. Dëgjuam pyetjen Hoxhë nga telefonuesi. Po. Kishte në fakt dy pyetje. E para kishte bënte me vetë varrin e Anxhës Shafitit. Po, vetë varri, po. Shkon te poshtë edhe po. Bismillahirrahmanirrahim. Varri nuk është e pa zakant që të shkën të poshë shafitit, po, nuk është e pa zakant ajo. Është e mundshme që ndohë, në fakt gjithëse së shkën të poshë, po të dyko shkën mër të poshë, të shkën edhe ma shpejt, ma shpesh, ma dje. Pas tjerash, kjo mund të spjegohet edhe shkenstarisht. E që është për qëllim?
Dësa vendet tokës ka vrimë në tokë. Shtresa tokës, korja tokës, nuk është e mbëllët në çdo pjesë. Ka vrimë në tokë. Dhe nga një herë, varë që lënë afrë vrimës. Veç ka nuk e qëpoj me prejkë. Po, këta që varrosin nuk e dinë se nën të është një vrimë. Apo në të djatë, apo në të majtë, apo poshti është një vrimë. Dhe me kohë, bjen poshtë, të e mblëm vorën, pas një kohë prapë vrimë dhe për ta. Ashtë të mundshme kja. Dhe shkënstari është të mundshme. Pse kanë gjellë kur në gjarëpët, sen marak më së bëni. Gjarëpëri, shkënstari, si mbas një hrive që i kam, nëse se kam gabim, këtë për shkollës fillore ma dje. Se disa një hri të mbesin për shkollës fillore. Pra ta mësimi dhe të mësu rren. I mësën. Se s'ki kohë më morë me të mu. Dhe ndoshtë nuk vinë kur më morë me të. I mësën një shkollë fillore, të mes për ndoshtë nuk i mësën, as fakultet. Po të kujtohen, se puna ta tabele shumëzimit. Tabele shumëzimit një kërë mësën, shkollë fillore, klasë të ojta. Nuk e mësën shkollë fillore, tabele shumëzimit, tiki, për ata ke djemësat dhe vajzat, do shtë të nëbo profesora, do shtë të nëbo kanë kry fakultetet të plimive të ndryshme, tabele shumëzimit, nuk i ti. Pse, sepse fakultet të mësën, tabele shumëzimit, a shkollë të mesme. Së më rëdhën për kushme. O dashë më mësu atëherë. O kështë më rrë, kim një bilë gjithë e gjushtë për të tjera. E mund kujtojtë për shkollës fillore. E që shumë gjanë më kujtojnë për shkollës fillore, ndërto edhe kjo ta shtë, të cikë motra më kujto, e kemë mësu, kërë kemë mësu atje për detri natyre, shëqërore, theshin atëherë mëtë, të tash nuk e di që është qëta e landë, është e njëta, ka ndryshu, gjarë prej del për lëkurës vetë. I vjetërojë lëkura, del. I kryojët në lëkurë e reje, dhe del për kësaj në shtetë. Dhe i vazhdojnë, bete lëkura, thahët, edhe, por për një kohë vrejë që lëkurë gjarë. Andaj është normale. Ska të për kërqë. Dhe gjarë në përvërima shkanë. Në për tokë. Vendë banimi ti në është. Andaj s'ke që ka bojë në marat. Për ato në pyta ka qenë namazlirë. Elhamdulillah. Se tjetë namazlirë, elhamdulillah, në botër. Sepse këndër të asaj. Allah në faljë. Për i dënimeve të cilat dënohë njerëzët në varë, është të dënimi me gjarë prej. Allahu në haru gjarë. E agja ju ka falë namazë, elhamdulillah. Elhamdulillah. Por ti nuk për falë që namazën e sabahut. E më në thash dhe me lidhë, në të kuptim që je për tace. Kuptim të mirë pozitiv. Me një të mirë. Zotë më salashën posë. Pas takë për Allah më posë. Qëllime në qëmu kërkan, jahë i Zotë më sadar. Por me këshillu, me këshillu, me falë ka tërkot, s'me falë sabahën, shumë këtë, te përkëtë. Po thu për lodhë në ditën, po të besajmë Allah që lodhë është ditë. Edhe fërkë lodhë është ditë. Por kjo nuk është arësijë, mësme që më sabahën. Vullnetë nuk e kitë madhë sa dohet. Të mëngën vullnetë. Vullnetë. Të mëngën dashuria madhë për Allahum. Të mëngën friga prej denimit të Allahut të madhrua. Të mëngën friga. Friga! Dhe Allah. Dhe i denimit. Për ndryshe, pashan Zotën, dy orë gjumë ba.
ishe që u të dhe në të gjithni. Thuja, ndërë e ndryshe, ndërë le frigën edhe shpresë. Për interesin tanë, interesin tanë, ti ki nevoj për namaz, ti ki nevoj, Zotin në ka nevoj. Interesin ju të shtaj. Po të ishte interesit dënjas, që është në Sapa, i mërë një qenër. 30 ditë, 3 mijë. A ja huqë kështë sabahot? Bënoj sincer me vetë vetën tante. Mu kur mikë të këbiri fillën starë, në gjemë. Se më mikë reqatë i parë për një reqatë. Zotë i dinë se sa, rëndë për e te mërzitë. Edhe kritikojve dhe të thëmë, onë nuk jam musliman i mirë. Unë kam demeli, sepse gjemati shkojnë para mejën gjamin, do të më shku para gjematit të në, para të këvirit fillestar. Po më mikë në mëzë, hëj zotë. E që këndarë zotë? Qysh me kalu ditë në robi që i ikë në madhë sabat? Qysh me kalu? Vesën ti këtë sotë, ki telefonatët, këtë telefonatët, apo këta telefonat dhe shtatë, jenë një metë i zotit. Elen orën, thërës dhe 5 minuta, elen lardi kënë që atje, që më s'penalë me dorë, thërës. Femrat e kanë lehtë motrat, s'ka me dojnë gjahmin, jënë të lëta të dërmunët në ratat. Ani, që që është të lëtë, falë namazë. S'pënën trupin falësinitin, s'pënën, s'ka flejtë ma ditë të natën, li që lëtë ditën, s'ka flejtë natën fëmija, ose shneta, ose s'ka mujtë për flejtë, damin kam të aramatiza, ku të dhjone. Ani, falëve farëzë për atë sabat, dhe bira për. Për të thërët zotë, me të thirë e vladi, a që e të kjo? Qështë është e lëmë? E vladi, me thirë, oj, nëmë, a që e të nëmë? A kjo u të? Po. Për shku të zetë mos mbesin bërës telefonusës, kishtë edhe një pyjtë dhe dytë që tha kam po ndër që një familjarë. Për që zbëj falë po, një jafër me jam një. Musilat me të punë, Allah i na falëtën e drejtë të këtë arëmë. Pranujem një telefonat. Selamu alaikum. Aleikum selam. Urnani, i lutëm. Kam një pytje për Hoxhën. Gjatë kohës lutës, familja e me kur kanë dalë për shpis, edhe kanë shku dhe më thanë për shpia njerëzve që nuk kanë njoftë, kanë marë sene, dhe më thanë disa sene që a ju kanë nevojit si djepin, ushqime, qebe, qito. E tash, sot asoj dite na i kena halat disa gjana. Qka me ba me toa, mi mbajta, ju, i na ba diqysh marak, se nuk jën sene që na kanë taku neve, jën dikuj tjetër. Tama, ju falenderojmë për telefonatën. Falenderit shumë, selam aleikum. Aleikum, selam. Elhamdulillah, që ka këse musliman të mirë, që nuk e dojnë hakin e huj. Nuk ka hajrë në një shëqëri, dere sa njerëzit panor qytetar të saj, mës të kuptojnë se mali huj nuk është yti. Nuk të kanë, nuk të përket, nuk është yti. Allah së është jë. Kështë dhe që mësli? Që këmë musliman dërtan vatan, dërtan shtetë. Që këmë musliman të arun arken e shtetit. Që këmë musliman të arun sekretet e shtetit. Të arun sigurin. Që këmë musliman. I cili edhe gabim,
apo për nevojë nëse ka marrë. Për nevojë. Pse këtë rast, nevojë ka qenë marrë djepin. Kohë luftës, nevojë. Së ka marrë djepin luftës, me djep së luftës, nuk ka por armë. Ose me marrë për me vesh loks. Për nevojë, nevojë, për thmime, për kundë thmime, nevojë. Por prapë e kuptan se së është. Personi i tillë e han rëshvetin, e han korrupcionin, e vjedhur shtetin, zbatet. Nuk bëhet. Para pak ditësh, ja unë e kaluar. Tregun për një burr, ka vdekur tash. I cili ka punuar ke kohën komuniste. Duket në kooperativën atëhershme ka qenë Rami Sadiku. Dhe i ka mbetur një baski gosht. Ka lanë punën, është kovejnë në autobus, për por autobus ka qenë largë me pritëshme, rallë, ku ta dionë, tonë ditë e ke pasë të autobusa, për shatë. Dhe të pritë autobusin e ka panë, ka shidore në gjepë, ka panë një gosht. Ka thonë shokëve, shka një në pakthejna. Ku? Dhe që e gosht dhe se pas ka mbetë në gjepë. O, ti ke autobusi, e sëndin dhe natër. Së është haki jam, ka me shku me që. Këta e njerës, që si njerës i duhen vatanit, me qëtë sinceritet, qëtë person shkollu, aftësu, përgadite një fushë, një drejtim, dhe jepi përgjithësi mësë tëtë, mësë tëtë, lejdovë, shlupu, Faleminderit motër. Por mes me zgjat, në bu ma konkret pyetjen e motrës. Gjërat të cilat e keni marrë, ushqimet e sene nuk përmendën, kanë shku, se të të mahorin sa. Në luft, ushqimin, ketë të drejtë me marrë edhe me zanë. Ushtëria me shanë, ushtarë. Shkojna për fshatma dhe kërkojnë bukë. Nëse popullata rëfëzën një dhënë bukë, shtarët kanë të drejtë me marrë me zë. Kështë që në konë në vjetë me lipë halalën heqë atyme, që ti përliftën me mbrojtë ata, ti përrezekën jetën për me mbrojtë pragën e tyne. Andaj, ajde të vëllë me hongën. Ka këtu punë lëkës të me majtë shpirtë, se pa bëkës me liftaj, o më jitë mu dhe këtarë më një kohë. Projekt në marrë bukën, nevoj ka qenë. Punën e djepit të desenet që keni marrë, jo dohet mi ditë ku i keni marrë. Nëse e dini ku i keni marrë dhe të shkuve, me thana të një zëtive, apo këshive ty nësë ata e në diasporë në gërbet, me thonë shta një gjëna telefonatat e ty në bine kontakt me ta. Me thonë ne kena marrë këta dhe të kemi qenë të jo. Ta na jenë senet i uve. Kur dëni, hajde mërëni, ose kur dëni, kalzene bina, quve që. Nëse thënë jo, valla, manë e batanijet, manë edhe nuk të lypin, po ti me hjek përgjithsin të anës. Po thonë, kjo shish është e jotja, nuk është e jemja. Kjo është e jotja. Po qa më vynë mungë? Qa më vynë, kjo është e jotja. Tash, atë vynë, asë vynë, të dohet anë nuk të dohet ty, o punë për ty. Ja mërë që ka dush me të falim dhejëri, tash unë e kësirë që jam i bëjnë ta. A e pi, a e përdori, a e shes, e jemi e botash. Dere të nësë ke jemi. Pa. Në pranjë në telefonat. Selam aleikum. Aleikum selam. Por nëni? Por nëni, lutëm. A dhe gjomi? Por nëni? Dështë me përshëndit Hoxhën e Kosovës. Po? Jam nga Gjeneva. Nga Gjeneva. Zvitrës. Po, Zvitrës. Unë da një ludem? Në përëndim Zvitrës. Pa, më një blorën janë Zvitrë të Gjami Editoria. Allah në gjëndë të qëtë. Amen. Allah i trujtë e vëllësh. Ma fakë paqë. Zotë i trujtë. Ju falenderojmë për të penatën. Ty e printe tu e familjen tani, dyshërte tu dhe tani veqajnë e tja ta shqiptare mëslimat.
në fakt në Zvicër në gjeni, nuk e di cili vetë kur ka qenë para 2010, dosha 2017. Kam qenë për herë të parë, kur a hapë gjamië e parë, e shqiptarëve në gjeni. Deri në atë kohë, asë një gjema në gjaminë e madhe lanë së ka. Me shku të dikën tjetër, pasë nëse kam qenë një konferencë, ose në haqë, ose në nëmërë. Për ndryshe, me mandë do një pëshim, apo me shku me zavendësu me falë dikën gjeman, ja. Asë njëherë, dhe vetëme në rast, të më kam vetë kënë kohë për rasteve veçanta, të kaluar e sime, është hatër aty në djemëve, erdhe në gjami të madhe, më lëpë të neone i folë edhe aty në për me hapë në gjami, dhe të me hapë, folë, edhe atë hapë në gjami në Allah, ishë për plehtë edhe, më fëtu në shkën falë gjema, thash për hatër kjo, këllë që më hapë. Kam qenë pas të edhe, ma sa nejë, ndoshta për jetë fonë 2000, nuk e di, ndoshta në mëlejtë, se di në mëlejtë, dë mëlejtë, më nuk kam qenë në Zvicër. Së pëjtoj që kam qenë. Por tash na jina, vëta. Sepse tash e njëm këto, a vazjena tje, në ndëgjojnë, në shofin, vim të i shofëm në një. Edhe në këtë fonë të nuk jam duke dalë një jashtë Kosovës. Nuk jam duke dalë. Qatë me e ke qabë që nga mërmallë shumë për te, po t'i ipët, mi ipët mundësia. Njëherë në vit isha shku. Tjetër kënd, njëherë për njëherë. Pra nuk po përëmtoni dhe qëka. Ja. Allah është për lehtë. Hoqë ndërrujë. Kërë vjenë kënë shala kënësu, na vizetan këllam në shneve me printe vetë, në shala. Hoqë ndërrujë, falim dhejtë për kohën për kontributin tuaj. Të ndërrujë teleshikuës, duke jo fanderuar për vëmendjen tuaj. E që lajmërojmë këtë emision, dhe në të ejtë në ashme, e selamu alaikum.